Jemi ikyryr, jemi ikyryr miq të dashur sigurisht në pjesën e fundit të këtij programi që është live dre në orën 10:00, jemi live që nga ora 7:00, edhe pse nuk ndihet se përpijemi të mos jemi të lodhur. Plus që flasim shumë me ju në 0699 9292 646 do flasim pak për uh, psikologët, me një psikologë, sigurisht jo për gjithë komunitetin e tyre, por uh, nga një kontekst që është uh, mesatuke ditë, ditë, ditët e fundit shumë i rëndësishëm është folur pak dhe në media, po do ju asqeroj pas të të lezoj disa nga mesajët të e, do ju a prezentoj dhe psikologën pas të të lezoj mesajët të uaj, a mishë të dashën me mjë mbjës flavio më që shrakse le këplepi, nuk ka vetëm këngëtar, nuk mund të i thuashtë dhe ju përshëndes gjithë dhe si staf, si gjithë moni më të mirë dhe thot Elda nga Lipovsha. Me mjë mbjës, a ka specie që ja galon Luana, s'po të ishte vetëm Luana, do bërëm si do bërëm, po këtë janë bërë si Moldavia, ka lofshin, një ditë të bukur në thotë viola, Më duke se janë bërë më shumë si Krimea, që është diçka me disë rësisë dhe, dhe Ukrajines, po kjo është një histori tjetër dhe dhe pas pak kësaj që është e pa njërë të i urojmë më mirë sa ardhin dhe mirë më njësin psikologisë dhe kanalin, mirë më njës, mirë më njës. Mirë më njës. Si jeni ju doktoresh? Mirë. Fuqishëm? Fuqishëm. Shumë mirë, kërë e vepër, kërë e vepër, e pa njërë të marim nga njërët e fundit që ka ndodhur, uh -huh dhuna ndaj fëmijëve në përshkolla është të kthyer në një modus operandi, në një modus vivendi, sigurisht jemi të tronditur un personalisht një herë, e para se ka ndryshuar fjalori i mësuesve ndoshta, e dyta ndoshta edhe shkalla e dhunës se un personalisht nuk është se jam shumë kundër se na kanë rraur paq kur ishim të vegjël, por nuk e mbajmë ja mend kaq traumatike, ndoshta është faji kamerave, ndoshta kanë marrë kot mësuesit, është rritur stresin shoqërin tonë edhe e shkarkojnë këta mësues të, tefmit, të fëmijë të pambrojtur. Pastaj kanë lënë ata me probleme. Ta marrim nga kjo A, nga kjo çështje që ka tronditur opinionin publik në mbrëmjen e djeshme? Janë të gjitha këto bashk në fakt se kemi dhunën psikologjike dhe dhunën fizike. Uh -huh. Fillohet nga psikologjike, agravohet, agravohet gjendja dhe bum, kalojm në zonë fizike. Qartë, edhe i bëj më doptit normalisht e, ksar, rada, që është këtë rradhe, një fëmijë që është në përgjithësi te një mësuesi. Po, edhe ti e di në kohën time nuk e di në të tande, por në kohën time ishte kur të kapte zysha të pa, pjesa si këtu. Ne kishim vetëm ajo... profesorin e biologjisë që na kapte këtu. Ishte ai punës me dru që dëgjonte me shkrim të kërtit, po vazhda. Dhe pastaj edhe ishin e Dhe ishin pastaj pllomba të zakonshme që ishte kështu. Teleta, jo, jo, jo më nxirrën noflën nga vendi. Po. Edhe atëre ishte po simbolike përgjithsisht kusht të rreth të do, të do. sot është kusht të rreth të rreth të rreth dhe nuk e merr veten më du. Qarta, qartë për sigurisht është folur për këtë traumë që do do përjetojnë <laughs> këto fëmijë etj etj çështja është ajo që është pyetja ime realisht para një nga e gjitha ajo që pam të gjithë dje edhe po e shohim edhe nëpër portale sot është mm -hmm. <laughs> fjala kuçk me thon drejtën do do më më shastis sepse është një gruan mosh ëh që i thot një fëmijë atë lloj fjalë. Ku dëgjon si, si, dy burra që shajnë me libër shtëpi kur pasi janë dhëur me njëri tjetrin edhe e mirë kuptoj. Ajo më tron ditë. Është ka fa fajin kryesor, por është është shkolla nga ana tjetër, drejtoria nga ana tjetër, prindi nga ana tjetër, psikologët e shkollave. I gjithë ky kjo, kjo lidhje është prishur, prandaj dha rin te fjala kuçkë zyshës që e thot pastaj në klas. Pra nuk ekziston më një komunitet rreth shkollës, po thonë. Po, Po, nuk ekziston. Ke vetëm një psikolog në shkollë. Çfarë mm -hmm. okay. do bëj ai psikolog një herë që vjen? Të merret me nxënësit, të merret me zyshat, apo të merret me problematikat e shkollës. Edhe zyshat kanë nevojë, sepse kemi luftë brezash, nuk është njësoj brezi i jonë që kemi qenë ne me brezin që janë tani. Edhe zyshat nuk e konceptojnë dot këtë ndryshim të madh i desh në breza, edhe ar, ar dihet gjendja në këtë gravim pastaj nëpër klasa. Okay. Me gjithë dhe duhet edhe, kam përshqyve, ndoshtë atë të bëjë avokatën e djallit. Ne kemi shumë, ne për të drejtat e fmive, që uh -huh. flasi bukur, pas një gjë nuk bëjmë praktikë. Uh -huh. Shumë bukur, këto mund të shkojnë në për shkollat të ndryshme, për të dhënë, për të dhënë leksione, në thonjë, dhe për pedagogë, për, pedagogi, për këta pedagogët, uh po -huh. edhe për nëzënsit. Uh -huh. Qartë, kur e vepër, me gjithë të të bëjmë një telefon pas atyre dy OFO-ve që i kemi dhe miqa, të po si duke të mos nështë të duhet në fond, në projekt për t'i bërë këtë gjëra, po... E, këto pas janë qështje me shkollën dhe me vetër, pazari të pazarit që është gjithë tjetë, po... <laughs> Hym diku në gjithmonë edhe na ngjec puna dhe kalojmë pastaj në këtë gjendje. Ai më thotë duket ashtu si ndodh për shembull zakonisht në gusht që rritet numri i vrasjeve, a mos ndoshta gjithë ky tension shoqëror dhe politik reflektohet edhe tek këto studentë. Edhe ju mediat, dhe dhe në mediat. Unë për shembull jam natyrë dhunshme, ndoshta po, unë kam stimuluar ti ky rasti. Po, se vërtet ja hedhin fajin zyshës, apo po vënë mm -hmm. nxënësit nuk është se jam fare pa faj. Po, okay. Mund ta nëzënsit, interesante e, kemi të shkathin e klasës ne, që i tek që nuk do të bëjmë më mësim për shumë. Si të gjithë kemi si pasur një. Edhe fillon e prish mësimi, ne agravon gjëndjen ka shumë gjatë që okay. tja hypë zyshës dhe zyshës pas taj zyshat pak më të më dha moshë, nuk është se i mbajnë nërva të shumë. Okej. Okay. Dhe kalon gjendja në këtë gjë pastaj. Pastaj fillon kjo dhuna që do të më mosill prindin. Nxënësi tani fillon dhe mendojnë që o oh, bobo do i thot mamit, babit çfarë do ndodh. Dhe nga inati duke mos kontrolluar stresin e vetë shpër atë në klasë, për shemb. Çfarë pa praktikisht i jemi bër thjesht që të gjithë më të dhunshëm. Po, më të dhunshëm. Dhe më të stresuar me po. siguri. Media, familja, ëh mm -hmm. uh, Lojrat e ndryshme që bëjnë fëmijët në lojrat kompjuterike. Tësikisht. Edhe ato. Uh, Counter Strike, kush pa, është tani Fortnite, kush ça? Fortnite, Counter Strike, janë gjithë këto lojrat me vrasje me serioze. Rreth kësaj gjë janë, rreth kësaj i dhunës. Është një gjë fakt e lezetshme se në ça çfarë lexova, fakt në studimet që janë bërë në për shkollat Okë, okay, vetëm sa më afër të mikrofonit që të na dëgjojnë ata uh, që na ndiqin nga, nga ishte radio. Ishte që kur pyeteshim fëmijët e shkollave të ndryshme në lidhje me dhunën që mësuesit shkaktonin ndaj tyre, okay. kishim tre qendrime. Uh -huh. Një pjesë fëmijësh thoshin që ha mirë na bëjnë që na rafin ndonjëherë se në të ardhmen bëhemi më të mirë, më të rregullt. Më të rregullt. Dhuna në një lloj forme të bën mirë. Druri ka dalë nga xheneti, çu Një, një pjesë tjetër nxënësish ishin këtë idenë që nuk duhet ushtruar dhunë absolutisht, jo. Okej. Okay. Dhe një pjesë tjetër ishte midis të parës dhe të dytës, që thoshte, "Okej, okay, Por nuk... kur e tepron vetëm zonën si në rast të këtij. Po, zysha e kaloi, e ja tha një herë, dy herë, er, në katër druri. Po sigurisht. Domethënë, çdo dhe... thotë është, një mirë pranim, fatkeqësisht ndoshta. Një mirë pranim një lloj forme, një mirë... e se e shohin dhunën si mënyrën më të mirë për të stopuar këtë zhurmën gjën tjetër që në mund të ndodhë më pas. Megjithatë, pavarësisht se ka fëmijë problematik plot në përbotë është e për pamendueshme. Është për është diçka, Flavio, se kemi shkolla tona për momentin kam 50 nxënës në, në një klasë. Okej. Okay. Numri i madh i nxënësve në, në klasë nuk mund të menaxhohet nga zysha për 45 minuta. E kuptoj. E kupton. Tani jan, që është bërë 90 minuta është akoma më tepër. 90 minuta, është e njëjta, është e njëjta orë, e njëjta lëndë. të bësh matematikë 90 minuta me 50 nxënës, nuk ka faja zysha të nxënësit. Asë nuk kemi dhe shumë tema të lezeqme ose mënyra të rejtimi që edhe fëmijët e jetë më tërhejtëse, E kuptoj. Andaj ndodhin dhe këto pastaj. Qartë, frikshme, frikshme ndërkohë frik ti jemi një sy mesazheve tuaja turp të përdorën fjalë të tilla në shkoll pikërisht ajo është fjala që ka tronditur të gjithë publikun. Mirëmëngjes, Flavi dhe kryeministri ofroi bashës dhe kryemadhit Nos Roku në 12 vjet shkollë që kundë nuk e kam lezuar por bashës dhe kryemadhi me mos përgjigje nuk e pranuan me sa pash libra zhvillimeve. Nuk pëlqeu ndaj ta gëzojnë Nos Rokun këtë abstrakt diskuton çfarë mos ndoshta është me dobë 6 për votues të Ramës në librazh dhe, dhe në Shqipërinë, ato i Iliri nga Vlora, pikërisht pra këto fjalët që qarkullojnë vërdall. Skandalet më vonë në Shqipëri ndodhin në shkollë, mos harrojmë rastin e Kavajës, i cili tashmë është harruar sepse çudia më e madhe tre ditë zgjat e vërtetë është ai rasti i Kavajës, nuk përmendet më në për media. Dhe falendit shumë për mesazhin dhe që na ndihmove ta risjellim në vëmendje rastin horror të Kavajës, ndërkohë çfarë uh, thotë psikologja sepse pse fëmijësh i padgjushëm apo rebel duhet të flasin me atë fjalor zyshat dhe po mundonë të justifikojnë mësuesin? Jo, absolutisht. Zyshat duhet të bëjnë këtë gjë në momentin që shef se një fëmijë është problematik në klasë. Mund të ketë edhe ADHD, le të themi që është. Po. po pak si hiperaktiv si natyrë. Hiperaktiv. Mm -hmm. Dhe kur ai shikon që ajo vet nuk e menaxhon dot dhe në, i prish mësimin në klasë, mm -hmm. duhet ta çojë te psikologja në mënyrë që psikologja të ketë për një vlerësim? vlerësim dhe për të parë si mund të strukturohet sjellja e ti. Okej. Okay. Dhe nëse psikologja nuk është, së zakonisht psikologet nuk është se janë gjithkoj. Gjithko. Gjithko mund të mund ta çojë rastin tek drejtoria për të marrë masat për përkatëse me prindrit, për të marrë edhe prindrit vetë në shpymën fëmijën, për ta edukuar ose un jam dhe me diçka tjetër. Injoro sjelljen si negative dhe përforco për Ato si pozitive, pozitive të këtij fëmi. Ço do të thotë, kur ai, për shembull, ka qef aktivitete të ndryshme, futet më shumë në këtë rjedh. E ja, kuptoj. Me zinë do të ka diçka që unë s'e kuptoj në këtë moment që po flasim. Ë kemi në aspektin publik dhe shkollor dhe institucional gjithmonë më shumë pranim dhe normalizim të situatës së fëmijëve me aftësitë veçanta, qoftë të spektrit autik, qoftë integrimin shoqëror të atyre me sindromun Down apo specifika të tjera psikologjike. E me gjithë të nga njëra anë kemi këtë uh, letemi evoluim uh -huh. dhe këtë integrim ka që të mirë dhe nga anë atë kemi dhe një barbarizm që po shkronë që të monë më, më thellë në këtë Këtë paradoks ekstrem nuk po e kuptoj dot pse ndodh dhe çfarë po ndodh. Edhe kjo më, A mos a mos është thjesht sipërfaqësore ky integrim. Edhe kjo Flavio nuk është se është aq e bukur sa sa bëhet ose sa thuhet. Ose është data 2 dhe ne hajde se po. Po, ishte data Dita pril, e prill, dita e fëmijëve. Dua thjesht të them diçka se e dëgjova gjithandaj dje në për Do vim, do vim. Lajme do? nuk thuhet fëmijë autik, thuhet ah, okay. fëmijë me autizëm. Okej. Okay. Po ndruar kjo. Ka autizëm. Dakor. Ka autizëm është, është çrregullim, është gjendje dhe thuhet me autizëm jo autik. Okej. Okay. Edhe kjo ideja është duket bukur në sipërfaqe, por dhe këta fëmijë nuk është se trajtohen ashtu si duhet të trajtohen në për shkola. Filloi që nga aja që në mënyrë që momentin e parë që prindi shkon ta regjistroi, ka 1001 ndralla dhe nuk e regjistron dot sepse uh, një uh, gjëra mund të dalë që te drejtori. Pastaj të. mirë që futet te klasa, te klasa, klasa zysha thotë, pse, pse në fund po e po, aty ka është e sigurt që aty do po pse te klasa ime un kam kaq nxënës, nuk merrem me këtë. Ka pastaj zysha shoqëruese që dha ato rin një orë dhe ikin dhe nuk është se kanë kohë të rin gjithkohon me fëmijën. Ka që, dhe prindin shpi që i thot mos ma ullë me atë fëmijën me autizm, sepse nuk dua të ullet me të. Sigurisht. Që dhe thot realitetit... Edhe të kjo ana tjetër, është një si dhuna, edhe të kta fëmi ka dhunë psikologjike. E okay. Ndaj fëmive dhe ndaj prinderve, si do mos. Që dhe thot dalin bukur vetëm kërë shkën kamerat? Pa. Kërë është dita e... e ka ndryshuar në fakt, nuk është siç ka qenë në fillim, domethënë janë sensibilizuar njerëzit, e kupton? Okay. Por jo aq bukur sa duket ka akoma ka shumë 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 problematika. Megjithatë, tani vjen te arsyeja e para pse të ftuam mbi të gjitha në këtë emision, uh, interpretimi i ri demokratik kanunor, kura norm falni, është se druri ka dal, pra ka ikur, nuk është i si pranueshëm për gjenetit e tani Ne kështu na thonin kur na rrifnim çtë të, të them un. Për dhun fizike jam kundër kategorikisht para asaj që më shqetëson është dhuna psikologjike në shkollë nga mësuesit, ofendime ose për buzë flas nga i përvojë oh. me vajzën time. Duhet të më... monitorojmë këto pseudo mësues sepse lën pasojë të, të qija në formimin e familjes, na thot Valenka. Vajë edhe më si ka ardhur mësuesi në punë, më domethënë nuk kemi. Jo, një... ai që ka dhon 3000 euro, 4000 euro për vendin e, e punës. Është edhe kjo. E para një, ka një arsye ama. Këta që kanë paguar, sidomos këta që paguar shumë, un kam besim që kë këta nuk shajnë. Se e shef në zonë se si klient dhe do të nëzjeri lekët, se sa do nëzjeri me 7-8 marsa, e këtonë. Kështu që duhet në notë, në i djetë, në, djet, në gjë kështu dhe i banë mira, i të rejë, ta e armozë gjuarë. Runa psikologike përnë dhe me notën ta, për shumë, të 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 rrimë mirë se... Po, për sikurisht gjithë e kemë provuar të që së ta e Po, lërë djetën po për të të rrimë mirë mos përshu se mërë E kuptoj. Edhe aty fillo pse e gravohet situata, që pse ta të marrë. Çe do thotë është një mjet presioni edhe nota. Nota është goxha mjet presioni, jo mjet presioni. Ama kush e vuan më shumë presionin e notës, apo prindi? Prindi kuptoj. Prindi, prindi, ne shqiptarët jemi edukuar që duhet marrim dietën. E kuptoj. Duhet jemi të parët, se do, do të kemi shoqës të mamit që do marrim kam fëmijën me dieta. Pastaj do marrë juridikun dhe do punoj kam arritur. Kamarier, kamarier siç kemi thënë, si makiato që nuk... më shnorot pa shkum gjithmonë, sepse ka më shumë kafeinë Është dhe Misa, një gjë Flavio, çunat janë më shumë pre e dhunës se sa vajzat. Këtë kam koqë e them dhe faleminderit që pa, e theksove. Po, është është shumë e dukshme. Në shkollë dhe kam vështirë se edhe në jetë në shkollë. Edhe në jetë, edhe në jetë se vajzat janë mësuar ose mënyra jone e jetesës, i kanë mësuar vajzat kvalitetin që mban të në Shinë. Po, që vajzat është më nështruar i bindet më shumë rregullave. Çunat janë më qa, më çapkan më të shkathët. E kuptoj. Dhe për rrjedhën dhunon. Dhunon më shumë. Kur e pepër. Megjithatë, për, me për tek e pjesës se sigurisht të shfolur shumë nëpër mediat tona për këtë ndihmën psikologjike që duhet të ke fëmijët, ky kujdesi ke fëmijët e gjithatë, unë shoh shpesh si në rastin e ditës djeshme për fëmijët me autizëm, si në ditën e sindromës Down dhe në çdo ditë tjetër për njerëz me aftësi ndryshe, shoh një lënie në mëshirë të fatit të prindërve të këtyre fëmijëve dhe pyetja që unë bëj me vetë është a mos ndoshta edhe këta prindër kanë nevojë për psikolog po aq sa fëmijët e tyre të përballojnë stigmat, të gjejnë kuram brenda vetes, të gjejnë qetësinë dhe paqen shpirtërore për faktin që, që kanë një fëmijë me aftësi ndryshe? Është vërtet. Se duke filluar që nga fillimi këta fëmijë ka nevojë për terapi intensive për ditë një prind duhet të rrimë me fëmijën sepse ai nuk është jafë i aftë që t'i bëj vetë nevojat e veta fizike fiziologjike të fiziologjike të tjera dhe një prind punon, një prind është në shtëpi. Ai prindi që punon, çfarë do paguaj më parë? E kuptoj. Edhe që këtu fillon stresi, që këtu fillon stresi. Pastaj dil. Me stres kanë ata që i kanë fëmijët uh, si kokra e mollës. Sidomos dhe... Mos këta e kanë më të madhe problematikën. Pastaj dil nga dera e shtëpisë aty fillon stresi më i madh shoqëria nuk nuk e pranojnë fëmijën. Duhet të bëj një mi luftë, a thua ti se çfarë ka ja të fëmijën që nuk ja pranojnë. Prandaj të them, edhe ndihma që marrin këta fëmijë shumë ndihma ekonomike që marrin është një pagesë shumë minimale. Okay. Nuk i del për asnjë gjë ai 100 mijë lekë që ata marrin ndihmë nga shteti për për të për të nevojat e veta. Në këtë. Në këtë, në këtë, në këtë, në këtë, në këtë, në këtë,